Marrëveshja Kornize Ohrit është një moment për të rikujtuar të kaluarën, por edhe për të reflektuar mbi përgjegjësinë e institucioneve për të ardhmen e vendit. Kështu u tha në seancën solemne të qeverisë të organizuar për 25 vjetorin e marrëveshjes Kornize të Ohrit. Seancën e udhëhoqi zëvendës kryeministri Bekim Sali, i cili duke folur për rëndësinë e mbajtjes gjallë të kësaj marrëveshje, theksoi se në këtë drejtim kanë punuar duke bërë ligjin për përfaqësim të drejtë dhe adekuat. Prandaj, marrëveshja e Ohrit nuk duhet parë si një dokument i mbyllur dhe i përfunduar, por si një mekanizëm i gjallë i rendit ton kushtetues dhe një orientim politik për çdo institucion të shtetit. Rrjedhimisht, përgjegjësia jonë është të zbatojmë dispozitat e saj dhe të përmbahemi frymës së saj. Ashtu siç po bëjmë edhe ne si qeveri, së fundmi duke ia propozuar Kuvendit të Republikës së Maqedonisë së Veriut një dispozitë të rëndësishme të kësaj marrëveshjeje, siç është ligji për përfaqësim të drejtë dhe adekuat. Ndërkohë, zëvendës kryeministri Aleksandar Nikolovski u shpreh se marrëveshja Kornize Ohrit është një dokument historik i cili ka lënë gjurmë në zhvillimin e shtetit, ndërsa kritikoi partitë që kanë qeverisur dekada pas nënshkrimit të kësaj marrëveshje, të cilat, siç thotë, kanë keq përdorur për interesa personale. Kishte struktura dhe parti politike, të cilat për fat nuk janë më pjesë e kësaj qeverie, të cilat e kanë keq përdorur marrëveshjen për interesat e tyre personale, tentuan të krijonin përçarje, të nxisnin nacionalizëm të rrem, tensione etnike dhe kështu të sundonin vendin. Mund të pranojmë se ja dolën ta bënin këtë për një kohë të gjatë dhe tani për tani le të shohim në këto 2 vjet se në thelbe shumica e gjërave lidheshin me interesa personale dhe familjare. Në seancë morën pjesë pothuajse gjysma e kabinetit qeveritar.